Nuk mos e shty kokën para, s'ka problem. Si me Ai sa hy vetë mushti, s'ka gjë. Sikur me zëvendësu mondën. He? Ore, po na vini shik me llafe. se. Po valla, po tani ne nuk do qajmë se po e mbani Do gojën. komentojmë. Po Do komentojmë pak. Bëj mute këtyre si gjonë vëlla. Po valla. Jo, nuk pranohet. Po të na bëj mute, Nuk nuk po i pranohet. bëj mute ose s'ja vlen, e kupton? Unë i lë për kastile që të e kupton. Jo, po nuk Çfarë kuptimi pranohet. ka, po ja bëra mute. Jo tani, Levis, mbaje në gojë, o vlla, mbaje në gojë me stil, mbaj qëndrim drejt, përkule pa kokën para, edhe e përballon. Po kujdes se mos dal bitha mbrapa. Luga vlla, po s'po mbaj gjë në gojë. Sa bukur e the. Ste jo, 1 minutë e 13 sekonda ka fillu. Thithe pak, Levisa thithet. E thith dot? E 25 mbaron Levis. Levizio si e mbaka në gojë. 25 mbaron. E, do rish mirë ti ande apo? Ri ana i pjatë sallatën. Po lere ose hoqi na goja, lere, të ka vlla, lere ta mbajnë gojën. Po Glevi, si të duket kur e mban gojë? Po çuna na boni çik follow. Në gojë e mban mund Allah, unë po bi Po të çuna një na këtu. boni çik Unë mbaj follow gojë. këtë. Ore, Qa Është jeni luga, këtë valla. dhe të shanë, na Unë boni besa, follow, s'u ti mbaj bëj një gojë. 130.000 dhe 1000 në vetë. rregull, ha. Rep shtëpie që ka. 130.000 havera. Ore, sa centimetra është ajo luga? Paska goxha bishtin e gjatë. Dhe pas këm besu se ma ka kaq mirë më gojë. Po, në jo po çfarë thua ti? Për dënime është i pari ky. Është bë profesionist. Po.